zat er gewoon leader criminale. Je hebt een competentie, ben je de autoriteit. Je moet bespoelen met spaken, met bekeuren, met jobben met intelligente. Të vërtetojnë nëse një politikan gënjen, apo thot vërtetën kur deklaron çdo vit me detyrim se nuk ka kontakte të papërshtatshme, thënë ndryshe, kontakte me botën e krimit organizuar. Ky është një model i cili është në përputhje totale me kushtetutën e Shqipërisë, me kartën europiane e drejtave të njerëzit, por në njëtën kohë mundson që politikanët shqiptar të nënshtrohen të njëjtin kontroll, të cilët i nënshtrohen sot magistratët, pra gjyqtarët, prokurorët, por po kështu edhe punonjësit e policisë dhe të gardës së Republikës. Projekti që është depozituar, nuk ka më asnjë alibi, tani është momenti që përmes votës tyre çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë të shprehet dhe të mos fshihet. Dhe përmes votës për ligjin, për vetimin e politikanëve, ti tregojmë shqiptarëve se kush janë politikanët e korruptuar, që duhet të largohen e të lënë mandatin e tyre, kush janë politikanët e lidhur me krimin, që nuk mundet më të qëndrojnë dhe të pretendojnë se mbrojnë interesat e publikut, kur në fakt mbrojnë dhe promovojnë interesat e atyre që i kanë sjell, dhe të pastrojnë politikën duke dhënë Shqipërisë dhe shqiptarëve një politikë të pastër nga korrupsioni dhe nga lidhjet me krimin organizuar.